Mbrëmjen e djeshme në serinë e finaleve të Superligës së basketbollit të meshkujve në Shkodër në Pallatin e Sportit Qazin Dervishi është luajtur përballja Vllaznia Teuta, të mbështetur nga tifozeria. Kuqe Plut arritën të fitonin ndeshjen me rezultatin 90-71. Takimi i djeshëm u hap me një 3 pikësh nga Frenki Vilaj për Djem të Detit, të cilës ju përgjigj Dobs nga Vllaznia. Perioda parë vijoi me rivalitet të fort, ku Djemët e Detit patën momentin më të mirë me avantazh prej 4 pikësh, 12-16, kur kishin kaluar vetëm 7 minuta lojë. Vllaznia rikuperon minimalisht, duke fituar periodën e parë 21-20. Në 10 minutëshin e dytë, Vendasit fitojnë fraksionin 31-20, duke shkuar në pushimin mes dy pjesëve me avantazhin e përgjithshëm 52-40. Vllaznia është më qartë në lojën e saj në gjysmën e dytë të ndeshjes duke fituar dy periodat e mbetura, përkatësisht 18-13, 20-18. Gjashtë lojtarë të Vllaznisë regjistruan dobjo shifër pikësh, ndërsa rendimentin më të lartë e pati Butler me 20 pikë dhe 11 asiste. Në rallët e Teutës më i miri ishte Core, protagonist me 20 pikë, 8 kërcime dhe 4 asiste. Finalja e tretë do të zhvillohet ditën e shtunë në Pallatin e Sportit Ramazan Jala në Durrës në orën 19:00.